energjia ishte, por nuk mjafton. Shumë e vërtet, sepse duhet edhe teknika, por besoj që energjia është pjesë shumë e fortë e kërcimit, kështu që duhet edhe ajo. Në disa momente pak i ngrirë, dhe këtë nuk e kuptoj, sepse Samba është një kërcim 360 gradë free. Kur pash edhe vlerësimin e kërcimeve tjera, nuk besoj që ishim kaq poshtë të tjerëve. Të jesh në fillim i dyti, kjo të jep një farë presioni çik më të madh, sepse edhe juria nuk ka pa pjesën tjetër të trupës edhe të konkurrentëve dhe mbase pret më shumë. Ti mendon që po të ishim të fundit neve do na jepnim më shumë pikë? Po. Pikë maksimale ose më. Mos gënje veten. Vërsimin e radhës, mendoj që do të regoj një sardi tjetër edhe do të gjish do njëri vetën te kontemporanja që ka sardi javë në dytë. Bje, mundohu të qosh, po mundohu pak, se di që qosh. Nëse nuk ta prish ka në tjerën. Qo? Se s'ke prish asë një tjerë të shi. Qo? Kjo gjoja duhet, si kur nuk të ljo diçka të qosh, okej? Kam sigurin që është kontemporane, është këngë ndjerë, kështu që do futem gjendje dhe kjo mund të më shtoj pikë. Ej, unë jam Sardi, nëse doni të shikoni më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni këtu. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel në YouTube.